Horoskopi ditor, enjte, 7 tetor 2021. Dashi, ditë mjaft harmonike kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do t'jeni shumë të qartë në mendime dhe do të merrni vendime tepër të rëndësishme. Beqarët do t'jenë gati të pranojnë një ftesë që u është bërë prej kohësh dhe do të futen në një tjetër etap. Do të keni vështirësi të shumta sot në planin financiar dhe nuk do të mund të kryeni dot shpenzimet më të nevojshme. Demi, do të keni shumë kontradita sot në jetën tuaj në çift dhe asgjë nuk ka për t'u ecur siç keni dëshiruar. Në disa momente do të mendoni dhe të jepni fund gjithçkaje. Beqarët do të kenë një ditë të veçantë, sepse do të marrin propozime të jashtëzakonshme. Në planin financiar gjërat do t'ju ecin më së miri. Mos u stepni të kryeni edhe ndonjë investim më shumë se zakonisht. Binjakët, tensioni do të mbizotrojë në çdo moment sot për ju që jeni në një lidhje. Do të keni mosmarrveshje dhe debate të forta. Beqarët duhet të bëjnë atë që ju thot zemra dhe nuk kanë për të dalë të humbur. Ka mundësi që gjërat të marrin drejtimin e duhur. Të ardhurat do të përmirësohen pak nga pak fal për kujdesit dhe maturisë që do të tregoni me shpenzimet. Gaforia, tregoni sa më realist sot ju të dashuruarit dhe pranojni gabimet që keni bërë. Vetëm në këtë mënyrë do të mund të jetoni të qetë dhe të rivendosni harmoninë. Beqarët duhet të mendohen disa herë përpara se të hedhin hapa. Vetëm kështu do të shmangin të papriturat e pakëndshme. Ndërsa në planin financiar nuk duhet të bëni gabime sepse do të keni probleme serioze. Luani, do të diskutoni gjëra gjatë sot me atë që keni në krah dhe do të mund të zgjidhni një nga një probleme të vogla që keni pasur. Dielli do të fillojë të ridalë në qiellin tuaj të dashurisë. Beqarët do të kenë surpriza të njëpasnjëshme. Gjithçka do t'ju ndryshojë brenda disa minutave. Në planin financiar do të kryeni shpenzime të pamenduara dhe mund ta përkeqësoni disi situatën. Virgjëresha, jeta juaj në çift nuk do të ketë asnjë lloj ndryshimi gjatë kësaj dite. Merrini gjërat si t'u vinë pa menduar se çfarë mund të ndodhë nesër. Beqarët mund të kenë plot mundësi për aventura kalimtare, por mjaft emocionuese. Le t'i shfrytëzojnë nëse kërkojnë një ditë plot emocione. Vërtet, gjendja e financave do të jetë mirë, por kjo nuk do të thotë që ju mund të shpenzoni shuma ekstravagante. Peshorja, ditë jo e mirë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Her pas here do të kapeni pas detajeve të vogla dhe do të keni debate të forta. Beqarët do të jenë sensual dhe pasionant. Do të tërheqin shumë persona pas vetes dhe më pas do të bëjnë përzgjedhjen e duhur. Buxhetin menaxhojeni me më shumë kujdes sepse përndryshe situata mund të përkeqësohet tej mase. Akrepi, ditë e kënaqshme do të jetë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Do të merreni vesh për çdo gjë me partnerin tuaj dhe do të qëndroni më shumë kohë pranë tij. Beqarët do të fillojnë një histori dashurie afatgjatë, e cila do t'i bëjë të ndihen të plotësuar. Financa do të jenë shqetësuese, kështu që merrni sa më shpejt masa që gjendja e tyre të ndryshojë për mirë. Shigjetari, jeta juaj në çift do të ketë përmirësime të mëdha gjatë kësaj dite. Do të kaloni për mbrekulli me atë që keni në krah dhe do të dashuroheni me gjithë shpirt. Beqarët do të jenë me fat dhe do të arrijnë të bëjnë për vete një person. Dita do të marrë më shumë gjyra pas realizimit të ëndrrës. Financa do të jenë të mira, prandaj do të mund të kryeni dhe disa investime të rëndësishme. Britsjapi, do t'i vendosni pikat mbi i sot juve që jeni në një lidhje dhe do t'jeni shumë më të qetë se më parë. Beqarët që janë më të rinj se 30 vjeç do t'jenë më me fat se të tjerët. Ata do të realizojnë takime mbreslënse dhe do t'u ndryshojë me njëherë statusi. Buxheti nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Do të dini mirë sa të shpenzoni dhe sa para të hiqni më njanë. Ujori, do të keni gjatë gjithkohës bekimin e yjeve sot ju të dashuruarit dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Shfrytëzojeni çdo sekond sikur të ishte e fundit. Beqarët duhet të përgatiten për të papritura të pakëndshme. Shumë gjëra kanë për të qenë më ndryshe gjatë gjithë kësaj dite. Buxheti do të jetë më i qëndrueshëm se disa ditë më parë. Do i shlyeni shpejt të gjitha borxhet dhe do të jeni të qetë. Peshqit,
Dialogu do të mbizotroj gjatë gjithë kohës sot në jetën tuaj në qift. Do të mereni vesh për gjithë shka dhe do të hapni rrugë në çdo moment që do t'ju duhet. Beqare do të jenë të arsyeshëm dhe nuk do të hidhen me njëherë në krahët e dikujt të cilin nuk e njohin aq sa duhet. Financa do të mbeten mirë për aq kohë sa ju të shpenzoni me kujdes dhe maturi. Mund t'ja dilni mban edhe me pak.